pushoni një çast nga aktivitetet e shumta dhe dëgjoni një koment për jetën nga doktor Harold Sala. Tragjeditë dhe Perëndia. Zoti është i dhëmshur dhe mëshirëplot, i ngadalshëm në zemrim dhe i madh në mirësi. Psalmi 145 vargu 8. Isha rreth të 20-tave kur shkova në spital për të vizituar një të moshuar rreth të 80-tave, i cili ishte i vetëm në këtë botë dhe thjesht donte që ajo dhimbje dhe vuajtje të merrte fund. Nuk do ta harroj kurrë dështimin dhe sikletin që ndjeva kur ai ngriti sytë dhe më pyeti: "Pse lejon Perëndia vuajtjen time? Pse nuk më lë ai të vdes dhe gjithë kjo të marr fund?" Ende jam duke u përpjekur për të gjetur një përgjigje të kënaqshme për këtë pyetje, por kam kuptuar që ka shumë të tjerë se ai i moshuar që pyesin veten se pse Zoti i lejon disa gjëra të caktuara. Sa herë që ka një epidemi, një sëmundje ose një aksident, sa herë që ndodh një tragjedi, njerëzit pyetin se ku është Zoti. Mendja njerëzore ndonjëherë mendon se një nga këto të dyja është e vërtetë. Ose Perëndia është shumë i largët, indiferent dhe shumë i dobët për të ndërhyrë dhe për të ndaluar tragjedinë, ose ai është i fuqishëm, por një Perëndi i ashpër që hedh gjykimin e tij mbi të pafajshmit. A janë këto të vetmet përgjigje për pyetjen se pse? A nuk ka një përgjigje të tretë? Së pari, Bibla deklaron në mënyrë pozitive se Perëndia është një Perëndi i dashur, që është i mëshirshëm dhe i dhëmshur. Isaia shkroi: "Ja, Zoti Perëndia vjen me fuqi dhe krau i tij sundon për të. Ja, e ka shpërblimin me vete dhe shpërblimi i tij e pararend. Ai do të kullos kopën e tij si një bari, do t'i mbledh qengjat në kraun e tij dhe do t'i mbajë në gjirin e tij, dhe do t'udhëheqë me ëmbëlsi dhe kujdes delet që kanë të vegjëlit e tyre." E gjejmë këtë tek libri i profetit Isaia, kapitulli 40, vargjet 10 dhe 11. 14 referenca nga Testamenti i Vjetër flasin për Perëndinë si një Perëndi dhëmshur. Figura e Perëndisë në Testamentin e Ri pasqyrohet në shërbimin shërues të Jezusit, i cili me dhëmshuri preku të çalët, të shurdhrit, të verbrit dhe të rënët, i cili mbajti fëmijët e vegjël në krah dhe tha: "E tillë është mbretëria e qellit." Bibla na shpjegon se me hyrjen e mëkatit në botë, mbi tokë ra një mallkim. Duke i shkruar Romakëve, Pali foli rreth faktit se planeti Tokë është bërë subjekt i prishjes dhe se ajo rënkon duke pritur që të rikrijohen dhe të pastrohen në fund, kur Zoti të rikrijoi qellin dhe tokën. Në krijim, Perëndia vendosi në fuqi ligje të caktuara të fizikës që kontrolloi natyrën, siç është ligji i gravitetit, siç është fakti që lëvizja e pllakave në fund të oqeanit krijon tsunami. Ndërsa kur diskutohet fakti se Perëndia ka fuqinë për të ndërhyrë dhe për të zëvendësuar ato ligje natyrore, dhe ai e bën këtë me raste, shpesh ai nuk e bën këtë, dhe fuqia e tij reflektohet në harmoninë e dukurive që ndodhin, siç është lindja dhe perëndimi i diellit, rrotullimi i tokës rreth diellit që prodhon stinët, dhe fakti se sëmundjet dhe murtajat sjellin vdekjen. Nëse Perëndia do të na kursente nga efekti i këtyre ligjeve të natyrës, le ta pranojmë: kjo do të ishte parajsë dhe jo tokë. Kjo është një botë e thyrë dhe ne jemi të ndikuar nga efektet e saj. Megjithatë, kjo nuk do të thotë se Zoti është indiferent ndaj gjërave që na ndodhin. Babai një fëmije 12 vjeçar me kancer e përmblodhi të gjithë çështjen duke thënë: "Ne nuk mund të shpjegojmë atë që Perëndia nuk na e ka shpjeguar." Ky baba kishte të drejtë. Sa po dëgjuat doktor Harold Sala në këtë koment për jetën. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovizhtat.net. Do dëshironim shumë të na shkruanit në info@radiovizhtat.net.